të ndodhë, si ki ngjarje shumë në fakultet, ki bo shumë shere. Po, shere kemi bo shumë në si gjerat. Unë e kom vequ një shere ashtu që i kom nejtë një grus, që kom kërku falje, një atë tre mujnë është ta në reklam të dugoja saj. Sarë kom i e më pësim banes, unë e kom nejtë 5 minuta ashtu të reklam. Sa herë jom hi, jom dal në banes, flas, nëse kum hi 3-4 ditë në banes, une kum pas 5 minuta, i kum thonë, Timirave, përshkej poshtë, une, e dini, që jom të asë. Për rritë e dritarja. I kum nejtë 5 minuta, është të kum që. Paj pojtë, pa ku gjë. Edhe, ka mu i tretë, e te prova, s'kesha cigare, edhe hi e qeli dherën dhe është amani cigare. Edhe e lëshaj këtë pacjetën aje, sa e nëse e mora cigare, e ca u kryta, shtu kësy, prap në alëna të banë gjëtë burri vetë ty. Vëtë? Tha, adin që të prej e thash e dje. Adin tha që zorë t'i gri, këtë është këtë o burri di. Tha, a e banë më këtë është kërë se bëjë. Këtë se këtë burë. Si forë është ma e gjata njetë që e këmë po, tre mujtë, më thonë, ajo është, a vëmë projekt me kërë edhe, a një mërzitët njere e për forë. Ma ne kësit ditore ka plëtë. Porën si ajo bo për ta pas një humërt mirë tjetës. Ka një ki pas për krahti me bukë si shire, Sane? Në fakt, na si gjerat, jemi njofë, që aty di ka edhe bufi, se përmënet që kjo shëshni e mi konë ku kemi rënu për të bo forët mirë. Po, po. Edhe mi etiketu këto foret që e boni filani. Edhe në kërje student qysh gëzosh kërje gjeni foret. Bo dhe. Urna. Qa mu thot donate. Mujnë prej tashit tutje me qyte dhe astret nëse të kryjnë puna. Po se... Edhe qyt. Astret. Ato das, ma i ka. A ju ka ndonë në herë diqka në gjirim se, qërë, na kur gjirojmë kësi sanë që jonë humoristike, di me dhe mu bo nërvaz. Për shambull, din me dalë shumë pitakte. Bufish për thënë shumë shpejt. Ja, bre, 3-4 herë. 30 herë, me marë krejt. Ja, nuk më ka bova ki, 3 herë, natyrish krejt me në ka bova ki, po kanë qenë kur jenë prejkë do limite kështu ose su konej moment personal, diçka dhe pse ka pas tralla shumë. Pa tralla shumë. Po, në kafenej nuk ka pas, do me thonë për 10 vjetë, për gishtat e një dorës mujmi një numru, të themi... 2-3. 2-3 mos marveshje, ose nej përljame, ose nej diçka, se për ata që ti din i se aktore vetë, po për ata që nuk e din, realizimi një seriali, po edhe i emisioni tonë është proces i shtirë, nuk është diçka shumë e ledon, shumë nerva, ki probleme diçka ku e di une me kredia nëjse në thirë banka, e dush me provu me... Aj kolegut lypë diçka së më banë mirë, të lëmë më burë lëmë. Po, lëmë se i kom gajlet e mija, dhe me thonë, po kjo është një profesion shumë i mirë që të bjenë shumë kujtimet mira edhe diqysh shumë mirë që në ardhë në këtë profesion. Pander, pander. Për bukje. Dikon, po dhe... Ski nevoj mu falenderu kur Eduard Rokitja për mu. Oke, ajt me edhe njerë. Se për një që ka dhe për ty. Qëtash e jo? Qëtash e jo? Falenderit, falenderit, një një jena. Qëtash e janë gulli. Do me thonë, dikon kjo profesion, pe plake. Do me thonë qëre ka thike, dikon këshire. Ma i vjetër jo. Varët që zhiqasësh. Që problem, këtë që tu o problem? Unë e gjeki e kum pas një një zbardh me si mi dhonë zërë për 2 vjetë. A, për një herë. Si për një herë, adin 3-4 buf, jepi, tak, tan, ting, tan, tan, u zbardha. Adin, dhe më thonë...